Unioni I Shkrimtarve dhe I Kritikëve Shqiptar e organizon simpoziumin e 8 ndërkombëtar nga 17 deri më 21 tetor. Është një ngjarje kulturore, 8-a me radhë, e cila për qëllim ka studimin dhe trajtimin e temave specifike nga këndvështrime të ndryshme në lidhje me kulturën, por edhe letërsinë këtu në trojet shqiptare. Një ngjarje e cila në Prishtinë mbledh shkrimtar e kritik jo vetëm nga ambientet e banuara me shqiptar këtu në Ballkan, por edhe studiues, kritik e shkrimtar nga vende të ndryshme të Evropës. Do të trajtohen tema të ndryshme si Adem Demaçin mes luftës e paqes, figura e femrës në roman, shqiptarët në veprën e Bajronit, por edhe të tjera në këtë sens. Për temën, për ngjarjen, do të flas në studio me kryetarin e Unionit të Shkrimtarëve dhe Kritikëve që organizon këtë ngjarje, zotrin Reshat Sahitaj. Faleminderit që erdhët. Mirë për jush. Dhe faleminderit që do të na ndihmoni edhe për përkthimin me zotrin që kemi në studio. Ajo është detyrë, patjetër do të më përkthyje. Po kështu në studio kemi shkrimtarin francez Laurent Grisot, si dhe shkrimtarin nga Belgjika Georges Collard. Welcome. Thank you. Thank you very much for being here. Atëherë, zoti Sahitaj, si është planifikuar gjithë ky simpozium? Jemi në kohë të vështirë realisht për shkak të pandemisë, sikurse gjithka në botë, dhe të mbledhësh njerëzit është në radhë të parë përgjegjësi, në radhë të dytë edhe vështirësi për ti bërë bash nga frika gjithçka tjetër, kaq më tepër kur ju sillni vende dhe mysafir nga jashtë. Po kjo është vështirësi për shkak të koronavirusit, mirë po të shikojmë që vitet e kalura, se kjo është i teti më radhë, ne kemi pasur domthonë gjithmonë nga 200-500 publik, domthonë që deri në 1000 domthonë shikues kanë ardhur për me ndëgjuar sepse janë tema gjithmonë tema, kemi zgjat tema interesante siç ishte figura femrës në romane shumë të tjera, pra ne kërkojmë, është vështirë, këtë normal është, por ne nuk e kemi mendu që do tjetë të masat që herë ma tepe do të shtërgohen. Normal që do të mbajmë atë distancen, mirë po për fatë mirë këta, do më në kryus të huj, kanë arë që nga Anglia, ka arë Mark Perry, është një studius, një publicist, një orë në Angli, Laurent Grisot është nga Parisi, që i vjenë, kjo është autori mbi 60 vepra që i ka bëtu 60 vepra, në onë është njeri që mirët edhe me kulturë, dhe mon përveç që shkru në poezi, po ka edhe pikturë edhe muzikë e tjera, dhe mon. Edhe është antari i asociacionit AISEL që është atje në Paris, në Selim Paris, është ajo Georges Collard e tjerë, dhe mon kanë ardhë këta pavarësisht, ta kanë rëziku me ardhë në Kosovë, ku vendit, se puni vujtë Kosova është me zonë e kuqë është për Covid-19. Mirë po këta dëshirën e kanë shprej me ardhë edhe për me kontribua në këtë aspekt. Dhe përmendimin tim mirë kanë bërë që kanë ardhur në kulturën tonë gëzohemi kër kemi mysafir. Fakt është ajo, është fakt vetëm që gëzohemi, na kemi atë traditë më gëzohë. Mirë për shembol nga që Laurent Grisot, po para Laurent Grisot, Daniel Levers, doktor profesor të Sorbonës, janë Ellen Stafford, është profesor e Oxfordit, profesoresh në Oxford, prej Bluma Pinkelstein, është prej Izraelit, profesoresh në Haifa. Mirë për se cili që kanë alë Kosovë, se cili kanë kushtu poezi Kosovës, se cili kanë kushtu tregime Kosovës, i kanë botu e jashtë, do më në vendet ku jetojnë Sicili, edhe kjo është një pasuri për ne, shqiptarë të Kosovës, e dini që kemi studiu Sicili, i shamollë Bajronin, Bajroni ka qenë miki shqiptarë dhe ka shku qaj dhe Haroldi, në atë kohë ka shku, qështë ka shku e qështu me takime me Alipashte Pelene me tjetë, edhe na, në tani për tani, do më në këto, atët vitet e fundit, kemi kryu minimum 10 bajrona që i shkrujnë poezi Kosovës, i shkrujnë poezi të zhdukurve të Kosovës, me pa, me milizu poezi që kanë shkru para 7 vjetë e pozom, që kanë arë këta mësapirë tanë, njeri qanë, se i kanë shkru poezi femive të zhdukur,
nonave të kaj të vajtur për fëmijë të zhdukur se i kemi qenë, na gjithmonë i vizitojmë edhe në Kosovë këta, po dhe i vizitojnë troje të ndryshme të Kosovës, vizitojnë në shambull, kudo e kemi shkuar, dhe të prekaze, kudo e me pakta Kosovën, dhe se duke par Kosovën, e shojnë ndryshet të nëllatë, përjetojnë tragedin që ne kemi përjetua, përmes fotografive, përmes kontakteve, edhe përjetojnë edhe këta paka shumë, jo si na, por e përjetojnë, janë poezi që shirin sharë poezi. Po, do të flasën pasaj për këtë libër? Kjo është për neve, është për shqiptar, është shumë mirë, dhe për letërsin shqiptare, është shumë mirë, sepse letërsia jo nifet dikun në botë, edhe ne për këtë arsye edhe i përkthejmë shqip, këta i përkthejmë në frangjisht. E një do doja nga miqë tanë të fillojmë bisedin me zotin Kollard, me qënë se kap për herë të parë vizite në Kosovë, dhe vërtet, si kur për herë në intereson një vlerësimi i parë, nga shikimi i parë me vendin dhe kulturën tonë, si e ka vlerësuar nga ardhja në Kosovë? Comment vous avez senti Kosovo? Qu'est-ce que vous pensez pour Kosovo? Parce que vous êtes, c'est la première fois ici. Et comment vous pensez pour la culture du Kosovo? Ah non, à lui. À moi. Eh bien, j'étais très heureux de pouvoir découvrir le Kosovo. Le Kosovo est très peu connu. À l'extérieur, très peu connu en Belgique, d'où je viens. C'est grâce à cette rencontre culturelle qui permet à la fois de rencontrer des écrivains, des poètes locaux et de mieux faire comprendre quelle est l'idée culturelle au Kosovo. Është komuar këtu në Kosovë për herat parë dhe natyrisht është shumë mirë me kontakte që ishë kam pastaj me poet, i kam me intelektual, me njerës tjerë dhe shamo Kosovë është shumë pak e njërë, edhe për Belgjika është shumë pak e njërë, pra në këtë mënyrë unë po e zbuloj një kulturë të rejë. Le Kosovo que je ne vois que pour la deuxième fois, je suis venu au colloque l'année passée, est en plein développement, d'une année à l'autre. On voit les changements, on voit les développements. Et il est très important d'avoir l'occasion de venir lors d'une rencontre culturelle pour voir ce développement et voir l'identité qui est en train de se développer, l'identité culturelle et l'identité de la nation qui est en train de se développer maintenant. Po të ka marrë edhe vitin e kalum, ka qenë dhe përshosë dhe si vjetë tashkur ka marrë përshosë e Kosova është duke shku, është gjithmonë duke u zhvilluar, duke zhvilluar, duke zhvilluar. Edhe këto kontakte të ashtë i pishumë, dhe me këto, kjo është, e zbulojmë në identitetin kulturor të shqiptarve dhe identitetin shtetëror të shqiptarve. E shini, të më thënë, breni si kultur të ngjashme me kulturën që trajtohet dhe zhvillohet në kryeqendrën evropiane në Belgjikë? Est-ce qu'il y a une différence entre la culture du Kosovo et la culture de Bruxelles qui est centre de l'Europe? Je crois qu'on ne peut pas parler enfin de faire de comparaison de différence. La culture est propre à un pays, elle est propre à une nation et elle s'échange. Et je crois que ce n'est pas nécessaire de faire des comparaisons entre les niveaux de culture, au contraire. Nuk është po të detyrushme të bëjmë krahësimin e mes të kulturës shqiptare në Kosovë, të kosovë shqiptare dhe asaj evropiane, sepse si cili popull e ka kulturën e vetë, si cili shtetë e ka kulturën e vetë, si cili minoritet ku dënë botë e ka kulturën e vetë. Dhe kjo është më rëndësi që ne me njoftë kulturën e ju që i kemi, se diferenca nuk eksiston. Po janë, diferenca nuk eksiston kulturë, po ju e kini kulturën e ju, e cila është edhe, ne e kemi kulturën tonë. Pro krasimin mes diferenca nuk eksiston i malë. Kërkun. Me së ki e të important, se dë ferë sa konetro sa kulturë a l'eksterior. është më rëndësi që kulturën e juj të njëhni, të eksportoni jashtë.
ta njohemi na kulturën e gjuhit, më tjertë me njohë, jo vesh Belgjika, po këtë duon botat e jashtë, Evropa. Naturisht. Dhe këtu zotriu Grizo na njeh, po më duket më mirë, dhe më ve mirë për këtë gjë, sepse ka ardhur këtu në vend dhe si duket është lidhë dhe emocionalisht me Kosovën. Në fundit, Kosova dhe vizitat këtu edhe e kanë nxitur që të krijojë diçka, lidhje me ne, apo jo? Si e shënë në këtë aspekt? Monsieur Laurent, il est lié plus fort avec Kosovo, avec même émotionnel allemand, parce qu'il est venu à plusieurs fois, et en plus parce qu'il a développé dans le livre, il a fait un livre avec sur qu'est-ce que vous voyez. Alors, le Kosovo, je l'ai visité 5 fois, c'est ma 5e visite dans ce pays. C'est un pays qui est très attachant et que j'ai appris à aimer et à comprendre aussi. Kosovën po të kam vizituar 5 herë dhe është një shtetë që më tërhekë, thot, është tërhecë, ju vesh për mu, po është një shtetë tërhecë dhe kjo është ajo arsye që e dua këtë vend. J'ai découvert les poètes de culture albanaise, du Kosovo et d'ailleurs dans les Balkans. C'est une très riche littérature qui s'est offerte à moi et je suis extrêmement fier d'être publié grâce à Reshat ici présent. Au Kosovo et à Prishtina. Po të kam njoft kulturën, do vanë literaturën shqiptare, do vanë kam njoft edhe balkanike, kam njoft edhe përpara se marrë në Kosovë, dhe do vanë jam i lidhun me këto, por tash i falenderojm Unionin Shqiptarëve që e ka botu librin tim, thotë që është botu ky libër në Francë, ne e kemi arritur botu këtu, ne e kemi përkthyer shqiptarisht. Thotë kjo është edhe ajo arsye që unë gjithmonë jam i lidhur ngushtë me Kosovën. Pra, po flasim për këtë libër të nderuar miq, në këtë pjesë do të drejtohem. Është libri i titulluar Gërdhishtje Diellore i zotriut Grizo, një libër i përkthyer në gjuhën shqipe nga Unioni i shkrimtarëve dhe kritikëve shqiptar dhe ja e shihni, është në shqip dhe në frëngjisht. Kjo që kam unë këtu në faqe 12 është përkthimi në shqip për shpëritjet gjallëve, është për Prishtinën, por ka edhe një tjetër poezi këtu në faqen 16 që i kushtohet bukfalisht Prishtinës dhe zotriu Cahitaj veçanërisht, dhe të tjera poezi që janë nxitur nga vizitat e ti në vendin tonë. Unë nuk shquhëm si një person që di të lexoj, të interpretoj poezi, me gjithatë të ta lexoj shumë shkurt. Për shpëritje e të gjallëve në një aeroplan që fluturon nga Parisi në Prishtinë. Mendon për kohën e disave në hapësirën e të tjerëve, gjërsa për shpëritje e të gjallëve në tonë e ujra të panumërta. Tishe në përdritare, një botë të bërë imazh, në veri një humner dyshimi, në jug një vulkan e vuajtje, në përëndim një yll të hekurt, në lindje ditën që zgjohet. Nga një rastësi murlanësh, mjegullat hapen mes vete, linjat fshihen, horizonti është në flak. Bravo, me ke lexuar shumë mirë. Mirë, interpretim. Bash interpretimi mirë, i natyrshëm. Ka arritur të krijojë zoti Grizo ndonjë vlerësim, meqense njihet edhe për punën e tij si kritik, ka arritur të krijojë ndonjë vlerësim për poezinë shqiptare këtu, se shpesh poetët dhe poezia s'ka nevojë edhe të përkthehet, ajo kuptohet pavarësisht se çfarë gjuhë është. Est-ce que vous avez lu de la littérature du Kosovo, est-ce que vous avez déjà une valorisé, tu vois, qu'est-ce que tu as lu de nous, tout ça? Alors, grâce au colloque organisé par Reshat chaque année, il y a une rencontre très forte, comme l'a évoqué Georges ici, il y a une rencontre très forte entre les auteurs et un partage poétique. Il y a une voix du Kosovo, je le dis, il y a une poésie très forte au Kosovo qui est portée par l'histoire et qui a du souffle. Donc, je vais vous parler de takime, je vais vous parler de takime, je vais vous parler de Kosovo, je vais vous parler de Paris, je vais vous parler d'Israël, je vais vous parler de Moscou, je vais vous parler de Zëri i Kosovës, je vais vous parler de poésie, je vais vous parler de Kosovës, je vais vous parler de Kosovo, je vais vous parler de symposium, je vais vous parler de Kosovo, je vais vous parler de poésie
pozicë, ne kemi praktikë 12 autorë, e kemi qitë, do mënë, pëtu e jashtë në Francë, edhe, do mënë, ka një vlerësim pozitiv për poezinë tonë shqiptare. Et c'est une poésie qui mérite d'être connue bien au-delà des frontières du Kosovo et qui a aussi, je crois, beaucoup à apporter à l'Europe par ce qu'elle porte, par son histoire, par aussi un attachement à des valeurs. C'est une poésie à shqiptare, une poésie à shqiptare en shumë e fort, dhe duhet kjo me depërtuë, edhe kemi shka me dhonë Evropës, dhe më literatura jonë, ka shka jep Evropës, nuk duhet me qenë ngurt nëse e përime, ka literaturë fort shqiptare, por duhet me dhonë edhe me përkëthyre jashtë. L'année dernière, au Salon du Livre à Paris, il y avait un stand qui représentait le Kosovo, et j'ai trouvé que c'était justement très valorisant et extrêmement utile pour découvrir, comme le disait Georges, mais aussi peut-être tout simplement pour s'ouvrir l'esprit, pour qu'enfin on voit et on entende une poésie différente. Vitin e kaluar në Paris, ishte unë në Paris me librat tonës shqiptare, dhe në poetëve tanë, edhe heraparë është në Paris, është hapë një stand i Kosovës në Paris, në midis qendës Parisit, ku kanë qenë edhe 200 shtepi tjera botuse, kur ne kemi pas stand i Kosovë, kjo është shumë mirë, edhe përmes këtyne gjërave, ne njohemi literaturën. Pa tjetër dhe... Tani, kur flasim për këto bashkëpunime, në fundë-fundit kulturat shkëmbejnë njëra me tjetërën, japin e marrin, jo vetëm ne që jemi një popull më i vogël, por edhe popujtë më dhenjë, huazojnë, marrin, ndikohen, cili është ndikimi nga letërsia franceze të letërsia jonë? Ndikimi të letërsia franceze nuk është ndikume për të letërsia jonë, por ne, letërsia shqiptare, është ndikume të letërsia franceze, sepse kemi Stendhalin, kemi njerëz të Balzac, kemi njerëz matë majtë botës, dhe mënë kryus matë majtë botës, dhe ajo, dhe mënë, janë disa liba që janë bërë ma herët, dhe mënë para 30 vjetën në Kosovë i kanë bërë kërë stabiliti, masa stabiliti, masa arë i ka bërë iluminizmi këto që. Është letërsia franceze ka ndiku shumë të autorët tanë shqiptarë. Shamo të Ali Podrimja ka ndiku, të shumisa e poetëve tanë ka ndiku, dhe mon letërsia franceze ka ndikim shumë të malë të na shqiptarët. Sepse funë vëllë jo vetëm të na, po ka në vendet tjera të botës, letërsia franceze është djepi kulturës, djepi i librit është. Dhe ka një trajtim, si trajtohet në kuadrë këti simpoziumi? Naturisht, unë e di se ne nuk mund të japim përfundimet këtu, se ato do të shpalosën në punime? Po, përfundime nuk mund të japim, por ne dhe të bëjmë komtesa lidur me këtë, se sa cilë të autorë tanë shqiptarëve janë ndikuar ma shumë në letërsinë franqeze. Me po të ashtë të themit e kundër të letërsia franqeze në letërsinë Kosovës, nuk se në nuk kemi mbret njoftën, në nuk kemi veshë i Ismail Kadare e kemi njoftën. Në Ismail Kadare është këtë botën atjertë, në jemi në zero, në kërkunës jemi. Edhe to janë hapat e parë që 10 vjetë që ka jemi duke bërë në, duke bërë këto përkëthime në France, në Rusie, në Greqie, se kemi këtë pepa që kemi përkëthyre në Greqie, kemi në gjitha vendet, jo vetë në France, po tani po flasin për Francën, por ne jemi ende në filim, dhe mon ala se kemi kalu të zerën për letërsi botërorë, po thamë, pavarësisht që kemi autor të fort, pavarësisht që kemi njerës të fort, por ne nuk jemi të përkëthyme botë, ne jemi shumë pak të përkëthyme botë, Ne jemi një shteti vogël, por që ka forës në letërsi, ka forës, por vetëm duhet me depërtuë, nuk duhet me qenë vetëm një grupi vogël njëzit, por sama shumë dhe duhet me pas bashkëpunim, se kur jemi të gjithë bashkë, të gjithë shkrimtarët bashkë, të gjithë kritikët bashkë, të gjithë artistët, mujna me depërtuë ma të e para dhe ma letë, shumë ma letë depërtuë në këto pjesë të Evropës. Si do të takohen, duhet të thëmë të për mënyrat e takimeve në këto situatë edhe të ftuarve tuaj pjesëmarrësve që vinë nga bota shqiptare këtu, jo vetëm nga Kosova, por edhe nga shtetet të rreth? Po mendoni për nesër? Po, në takimet zyrtare. Po, janë takime normalisht sikur hera tjera, vetëm tani me masa pak ma të... masa ma në distanca e këtos tjera, natyrisht me maska me këtos e mështë. Zdo tjetë probleme për arritje në tyre në Kosovë?
Jo, kanë ardhur, po të gjithë musafirët kanë ardhur, të gjithë kanë instaluar në hotel, të gjithë kanë ardhur, musafirët të gjithë kanë ardhur, mos kanë pas problem, në kufi s'kanë pas problem as që të visa kanë për aeroportin në drejtë ardhu, në Suvesh, drejtë të studio kanë ardhur. Unë nuk ka problem në aeroportin, për fat mirë që edhe i falenderoj ata dokanierët e Kosovës, që s'ju kanë zarë kufra të lashe këtyne edhe atyne që kanë ardhur ma herët para dite. Pra nuk ka problem. Edhe në Kosovë për i trajtojnë mirë njerëz e ujë që për vinte në Kosovë. Kjo është, kjo mu më ka knasht, sot se ta bilasë më kanë veta se kam këshyra së leta. Nga jenë pjesëmarsit kryesorë? Kryesorë nga Anglia, nga Franca, edhe nga Belgjika tani, për shkak të Covidit, ne kemi s'kanë guzu më arë, se këndash më arë, për s'kanë guzu më arë njerëz. Ka pas më arë për Izraelit, ka pas më arë për Moskës, o profesor Sergej Ivanov, ati e në Moskë, s'ka mujtë më arë, përshka këtë Covidit situatës. E këtu nga Shqiptarët, natyrisht nga Shqiptarët i kemi qithë, nga Shqiptarët i kemi Macedonia, Macedonia, Malizi, Lukina, Preshevës, Shqipëria, Shqipëria, si cili qyteti ka 4 vetë që vinë tu, Lezhë e ka 3, Tirana 3, Durësi 3, si cili qyteti ka nga 3, Shkupi ka 4, Kërqova 4 që vinë, ka shumë kanë ardhë, dhe mund të gjithë kanë ardhë, janë instalu në hotel, edhe lokali është i madhë, dhe mund sala hotelit është shumë e madhë, ka hapsirë për respektimin e masave, ka 2 metra largë, nëse vinë shumë të në tash, përmendojnë nesër vinë edhe ledzus, edhe kryus tjerë për me dëgjua, por me sigurit nëse s'ka vend, atëherë du të milon disa ma jashtë, du të më këqyrë, por nëse kemi aktivitetet të tërditen, pas nesër pashtu të tërditen, kështë që dhejme një së njëshin njemi në aktivitetet. Unë do dojë të kisha kohë më tepër për të zhulluar më shumë bisedë, për të marrë mendime, vlerësime nga zotrinë, zotrinë Kriso dhe Kollard, por këto janë mundësit që na lejon hapsira jonë kohore. Unë vërtet ju falenderoj që erdhët këtu prezent dhe ju uroj shumë suksese në zhvillimin e punimit. Unë ju falenderoj në emër të këtyre dhe në emër të atyre që janë këtu, në emër të Union Shkrimtarëve se vërtet keni bërë një punë shumë të mirë, kemi afton veç me, dhe bërë që trajtimi i juj, i kulturës, që përja bërë një kulturës për mes televizionit, kjo është diçka fantastike dhe është e nevojshme, se kultura është ambasadori me i mirë i një qëto popullin botë, por kultura është ajo që i përqonë dhe bashkonë popujt me popujt tjera. Dhe një gjë për fund, libri është në shqitje? Libri nuk është shqitje, ata që vinë nesër e marrin falas. Dhe të gjithë ata që vinë nesër, libri në marrin falas, është promovimi i këti librit, dhe libri nuk shqitet, se ka finansu Ministria Kulturës, po është të parendoj Ministrinë e Kulturës e Arova, se simpozimin bëhat në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, libri po është të është bërë me Ministrinë e Kulturës Kosovës, dhe nuk shqitet, është papare, falas i japi. Ju falendoj shumë qërë këtu, shumë suksese, dhe përtejt në atësi që pata mundësi të bisedojmë.